Është vërtet kënaqësi e veçantë që sot me temën pronësia intelektuale dhe muzika jemi mbledhur për të theksuar rëndësinë e kësaj fushë për zhvillimin ekonomik, kulturor dhe social të vendit tonë, pra për të shënuar ditën ndërkombëtare të pronësisë intelektuale që është e rëndësishme për zhvillim të qëndrueshëm në vendin tonë. Kjo ditë na jep rastin të reflektojmë mbi sukseset e një viti pune intenzive, e gjithashtu edhe për rrugtimin 4 vjeçar të qeverisjes sonë që ka pasur në fokus avancimin e të drejtave të pronësisë intelektuale si një komponent thelbësore e zhvillimit të qëndrueshëm. Me këtë rast shpreh mirënjohjen time të sinqertë për bashkëpunimin tuaj të palëkundur të gjithë që jeni këtu prezent dhe për pjesëmarrjen në këtë ngjarje të rëndësishme të organizuar në bashkëpunim të ngushtë në Ministrinë e Kulturës, Rinisë dhe Sportit dhe doganën e Kosovës për të shënuar ditën botërore të pronësisë intelektuale. Kjo ngjarje është vërtet e veçantë, jo vetëm për të reflektuar mbi rrugtimin tonë të përbashkët, por edhe për të vënë pa sukseset që kemi arritur si rezultat i angazhimit të qeverisë sonë për zhvillim, reformim dhe mbrojtje të drejtave të pronësisë intelektuale. Muzika, si një nga pasuritë më të çmuara kulturore, është shembull i gjallë se si pronësia intelektuale i jep kuptim dhe mbrojtje krijimtarisë sonë. Përmes regjistrimit të markave tregtare, mbrojmë jo vetëm identitetin e artistëve tanë, por edhe pasurinë kulturore të kombit tonë. Ky është një akt i vetëdijshëm politik dhe institucional për të garantuar që puna dhe kontributi i artistëve të mos cënohet dhe të vlerësohet nga shoqëria dhe nga tregu. E në epokën e teknologjisë dhe globalizimit, kur ndërmarrjet e vogla dhe të mesme përbëjnë rreth 90% të ekonomisë globale, rëndësia e pronësisë intelektuale është më e madhe se kurrë. Qeveria jonë e ka kuptuar këtë realitet dhe e ka shndruar atë në politikë publike konkrete. Tashme, kur e dim se pasuria fizike, e cila ka qenë përcaktuese për vlerën e një biznesi, është zëvendësuar me pasurinë intelektuale në shekullin e teknologjisë dhe revolucionit industrial. Në këtë kontekst, dua të ndaj me ju disa nga arritjet e prekshme të Ministrisë Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë gjatë këtyre 4 viteve të qeverisjes sonë. Me përkushtimin tonë politik dhe punën e Agjencisë për Pronësi Industriale, janë zgjidhur 741 raste të shkeljeve të markave tregtare që ishin në pritje prej vitesh, pra për një dekadë e më shumë. Duke bërë kështu të qartë se vonesat dhe padrejtësitë nuk janë me pjesë e sistemit tonë qeverisjes. Janë regjistruar 7.596 objekte të pronësisë industriale, prej tyre 7.455 marka tregtare, 101 dizajne industriale dhe 40 patenta, duke reflektuar kështu një rritje të besimit dhe efikasitetit të institucioneve tona. E për herë të parë në historinë e Republikës së Kosovës janë regjistruar treguesit gjeografik vendor si Djathi i Sharrit dhe Verat e Rahovecit, duke vendosur kështu standardet e reja për mbrojtjen dhe promovimin e trashëgimisë sonë. E në vitin e fundit, përkushtimi ynë për reforma legjislative ka sjellë edhe më shumë rezultate konkrete. Përveç 5 ligjeve që janë tashme në fuqi, ligjet e reja për pronësinë industriale në harmoni me direktivat e Bashkimit Evropian dhe programit po ashtu për pronësinë industriale, ne kemi finalizuar edhe udhëzuesit për ekzaminimin e objekteve të pronësisë industriale. Këta udhëzues do të sigurojnë standardizimin e procedurave dhe do të kontribuojnë në marrjen e vendimeve të drejta dhe cilësore për të gjitha aplikimet, si dhe rritjen e numrit të ekzaminimeve të markave dhe zvogëlimin e kohës së regjistrimit. Ky përparim ka mundësuar që bizneset të regjistrojnë markat e tyre më shpejt, duke reduktuar kështu ndjeshëm kohën e pritjes për çdo aplikim, si dhe rritja e vendimeve për zgjidhjen e kundërshtimeve. Numri i lëndëve të zgjidhura është rritur me 30.89%, duke përmirësuar efikasitetin e procesit dhe duke eliminuar vonesat në shqyrtimin e këtyre lëndëve. Dhe përfundimisht, është edhe një hap i rëndësishëm që ka qenë aprovimi përmes projektit të digitalizimit të shërbimeve të Agjencisë e Pronësisë Industriale nga Organizata Botërore e Pronësisë Intelektuale.
përmes aplikimeve online të cilat do të realizohen në bazë të këtij projekti do të kenë përfitime të mëdha për qytetarët dhe bizneset që përdorin shërbimet pra të kësaj agjencie për pronësi industriale. E krejt në fund, raporti i progresit për vitin 2024 konfirmon gjithashtu se Kosova ka bërë përparime të dukshme në fushën e të drejtave të pronësisë industriale dhe intelektuale, duke u përafruar me standardet e Bashkimit Evropian dhe duke përmbushur obligimet e saj në kuadër të marrëveshjes së stabilizim asociimit. Këto arritje janë fryt i një vizioni politik të qartë, për të ndërtuar një shtet modern, ku inovacioni, kreativiteti dhe dinjiteti punës mbrohen dhe promovohen. Por asnjëherë pa ju, që jeni ju këtu prezent dhe të tjerë që janë në sektorin privat, në universitete, në institucionet tona, pra një bashkëpunim i afërt sjell edhe më shumë ekosistem, edhe më shumë inovacion dhe edhe më shumë qëndrueshmëri dhe mbrojtje të pronësisë industriale. Në këtë ditë botërore të pronësisë intelektuale, le të konfirmojmë edhe një herë angazhimin tonë të përbashkët për të mbrojtur të drejtat e krijuesve dhe inovatorëve tanë dhe për të bërë pronësinë intelektuale një nga shtyllat e zhvillimit ekonomik dhe kulturor të Kosovës, por edhe një nga komponentet kryesore për zhvillim të qëndrueshëm, siç e theksova edhe më parë. Ju falenderoj shumë për angazhimin tonë të përbashkët dhe për kushtimin tuaj në rrugëtim të përbashkët për një Kosovë me të drejtë, me inovative dhe me zhvillim të qëndrueshëm, por edhe një Kosovë shumë moderne. Në ditë që thekson rëndësinë jetike të inovacionit, kreativitetit dhe mbrojtjes të së drejtave të pronësisë intelektuale në zhvillimin ekonomik dhe shoqëror të çdo vendi. Dogana e Kosovës, përveç përgjegjësive tradicionale në fushën e kontrollit dhe lehtësimit të tregtisë, ka një rol të rëndësishëm edhe në mbrojtjen e të drejtave të pronësisë intelektuale. Në këtë drejtim, dogana është angazhuar jo vetëm në luftimin e importit, eksportit, qarkullimit të mallrave të falsifikuara, por edhe në mbrojtjen e drejtë për drejtë të qytetarëve tanë nga rreziqet që paraqesin këto mallra për shëndetin, sigurinë dhe ekonominë. Mbrojtja e pronësisë intelektuale është një pjesë integrale e përpjekjeve tona për të garantuar një treg të ndershëm, për të stimuluar investimet dhe inovacionet në Kosovë. Ne jemi të vetëdijshëm se mallrat e falsifikuara dëmtojnë jo vetëm të drejtat e autorëve dhe krijuesve, por edhe konsumatorët, bizneset vendore dhe ekonominë tonë në tërësi. Dogana e Kosovës që nga fillimi ka marrë përgjegjësitë dhe rolin e saj me qëllim të mbrojtjes së drejtave të pronësisë intelektuale dhe ka kryer të gjitha detyrat e saj. Këtu po e veçoj që vetëm gjatë vitit 2024 ne kemi shqyrtuar 148 kërkesa për veprim doganor në fushën e të drejtave të pronësisë intelektuale, 601 kërkesa që kanë pasur të bëjnë me marka tregtare, si dhe 40 kërkesa për të drejta autorit. Si rezultat i këtij angazhimi dhe falë bashkërëndimit të ngushtë me gjithë akterit tjerë relevant, përfshirë institucionet e Kosovës të zbatimit të ligjit, komunitetin e biznesit dhe organizata ndërkombëtare, gjatë vitit 2024, Dogana e Kosovës ka iniciuar 805 raste për verifikim të mallrave me dyshim për shkelje të pronësisë intelektuale, duke arritur të konfiskojë mbi 272.000 artikuj, të cilët pas verifikimit janë konstatuar si mallra të falsifikuara, me një vlerë të përgjithshme prej 12.5 milionë euro. Gjithashtu gjatë vitit 2024, Dogana e Kosovës ka zgjestuar mbi 192.000 artikuj të falsifikuar, me një vlerë të përgjithshme rreth 12 milionë euro, duke dëshmuar edhe një herë për kushtimin e saj për eliminimin e produkteve të rrezikshme dhe të paligjshme nga tregu ynë. Këto rezultate janë dëshmi e qartë se mbrojtja e pronësisë intelektuale mbetet prioritet i lartë i Doganës së Kosovës dhe të jemi të përkushtuar që të vazhdojmë edhe me teme përpjekje të shtuara, duke forcuar bashkëpunimin ndërinstitucional, duke investuar në ngritjen e kapaciteteve profesionale dhe duke ndërgjegjësuar publikun për rëndësinë e kësaj fushë. Në fund, më lejoni që në emër të Doganës së Kosovës të shpreh angazhimin tonë të palëkundur për të kontribuar edhe në të ardhmen për mbrojtjen dhe respektimin e drejtave të pronësisë intelektuale si themel i një shoqërie moderne, drejtë dhe qëndrueshme.